Okay, let's go on with a, some, any, every, and their compounds. A, plus countable nouns in the singular. A, them, që përkthehen një, shoqërohen me emra të numërueshëm në numrin njëjës. Can I have a banana, please? A mund të kem një banane të lutem? Atëherë këtu kemi përdorur ë, e shoqëruar me fjalën banane, e cila është emër i numërueshëm në numrin njëjës. There is an apple in the fridge. Gjendet një moll në frigorifer. Kemi përdorur fjalën ën, e shoqëruar nga fjala moll, e cila është në numrin njëjës dhe është emër i numërueshëm. Ndryshimi mes të dyjave është që fjala ë shoqërohet me një emër që fillon me bashkëfamilore, ndërsa fjala ën shoqërohet me një emër i cili fillon me danore. Some plus countable nouns in the plural or uncountable nouns in affirmative sentences or questions to offer something. Atëherë, fjala sam përkthehet disa ose ca. Fjala sam shoqërohet me emra të numërueshëm në numër shumës ose me emra të panumërueshëm, por përdoret vetëm në fjalit dëftore dhe në fjalit pyetëse në rast se ne ofrojmë diçka. Për shembull, we'll take some oranges. Ne do të marrim disa portokalla. Atëherë, fjala sam është shoqëruar me fjalën portokalla, e cila është një fjalë e numërueshme dhe është në numër shumës. Gjithashtu është fjali doktore. There's some milk in the fridge. Gjendet sa qumësh në frigorifer. Fjala sam është shoqëruar nga fjala qumësh, i cili është emër i panumërueshëm. Edhe kjo tregon një fjali doktore. Would you like some? A dëshiron ca? Atëherë këtu e kemi përdorur në fjali pyetëse, ku ne ofrojmë diçka, pra në këtë rast i ofrojmë ca qumësh. Vazhdojmë fjala any. Plus countable nouns in the plural or uncountable nouns, but it is used in negative sentences and in questions. Fjala any mund ta përkthejmë ndonjë ose asnjë, asfaq e tjerë, shoqërohet me emra të numërueshëm në numrin shumës ose me emra të panumërueshëm, por ndryshe nga fjala sam, fjala any përdoret në fjalit mohore dhe në fjalit kohore, më pa në fjalit pyetëse. Pra ndryshimi është që fjala sam përdoret vetëm në fjalit doktore, ndërsa fjala any përdoret në fjalit mohore dhe pyetëse. There isn't any butter. Nuk ka as pak, s'nuk ka fare gjallë. Është fjali mohore. Are there any apples in the fridge? A ka ndonjë mollë në frigorifer? Kjo është fjali pyetëse. Every plus countable nouns in the singular. Every plus ose e shoqëruar me emra të numërueshëm në numrin njëjës. Pra, every shoqërohet gjithmonë me një emër në numrin njëjës. There's a carton of tools for every child in the class. Ka nga një karton, nga një kuti kartoni me lëngë frutash për çdo fëmijë në klas. Fjala every është shoqëruar nga fjala child, e cila është në numrin njëjës. Vazhdojmë. Deri tani ne pamë që fjalët që fillojnë me some përdoren në fjalit dëftore, affirmative, ndërsa fjalët që fillojnë me any përdoren në fjalit mohore dhe pyetëse. Tu kemi fjalët e përbëra, pra përbërjet që fillojnë nga some dhe any. Për njerëzit ne përdorim fjalën someone, dikush, ose everyone, të gjithë. Dhe në fjalit mohore të pyetëse përdorim anyone, ndonjë. Ndërsa për sendet, ne përdorim fjalët something, diçka,
Ouça Everything, de Dojo. Da Natalie Moura por Dorian Gannon, Anything, de Dojo. Ouça Dona Jo. Supreme Chamber. There's Someone at the Door. Gendet, de Push no There. Kelly Doutora, Someone's the Door for Music, People, Someone. Is There Anyone in the Bathroom? A candinha no toalete, no banho? Os que ali pizza, e a coitinha do que ali pizza, da panhosa por Don Kellen Anyone. Mas vem machendo ali na treta. I can't do anything to help. No mundo doi as jopas tão de moar. Que os que ali morrora, a chupandinha no tu, que ali morrora, por senda doce jora, doce do curi por Don Kellen Anything. Deixem-me ali fumar. Everyone is in the garden. Të gjithë janë në kopësht. Kjo është fjali pohora. Dhe me qënë si referoni njerëzve, ne përdojnë fjallën everyone. Atë një besoj e vutë rej që unë thash në shtip të gjithë janë në kopësht. Për këtu ne kemi everyone is. Dhe ne kemi thënë që folja is i referohet numër të njerëz. Atëherë pak më parë, ne shpjeguam që fjalla every do gjithmonë një emër ose një folje, normalisht që do të përshtatet në numër, një folje ose një emër në numër njerëz.